Aí, yes. Quem está tá a pedir esse barco a fundo? Hã? Se como me funcionou, vou dizer som. Raimundo? Aba dan? Hã? Raimundo? Já vão tudo lá? Raimundo, para aí, como? Se calhar? Ah, se disse como me funcionou. Vou olhar para este leite, mas... Vou dizer um detalhe. Vai, diz-me se está a mim. Já me cheguei a citar da mão de cima, via, tá? Oh. Ah, descrente. Raimundo? Se calhar, vou olhar para este leite. Mas não me trouxe fazer mais coisas que ali. Aqui é de Invicto? Eu. Ah, de Bismillah. Bela suíte. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Shuri publico. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-Rahman ar-Rahim. Maliki yawmid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim wala dhalin. Hadar sadduk mitit tud. Amen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله ونزل من القرآن بشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة بسم الله لما انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيت واشن متصادية من حاشية الام وتلك الامثال نضربها للناس لعلكم يتذكرون بسم الله يا معشر الجن يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فأنفذوا لا تنفذوا إلا بسلطان فبألا ربكم أعطوا كذبان يرسل الشباب الله تنسران بسم الله سلسل إيباستري إيه إيباستري إيباستري Ti to se mua djinë, nëse personi ka djinë, si ti më shënë qëtë? Bam, pra këmë këtë dush. Edhe ti 40 jam. Më zëmë shte më të kënë une. Psikolog. Urna i nërru. Vesh në se pravua, po kësa me se pravua dhe ti? Ja, nuk... Nuk janë të kisë, po të jam e me pravua? Jo, une nuk... Adi përshkak se fushat eksperimentale... Nuk i... Nuk i pëlqej. Kjo mund me ka një fushë eksperimentale, një eksperiment, por ja që me tre persona këtu në studio Hoxha e provoj, por me asë njëri nuk ndesh. Mas studios ja tërgojmë i Hoxhës ato video që ti, mjekot ato video që ti këtu janë gjërat cilat une ndryshe i thamë për shkak se gjatë kuas kur Hoxha ishë duke e thirrat pjesën e nxerjes, kjo që është mendon, janë gjërat cilat direkt në një form të mësimit kushtëzum, që në një farë forme, kjo shkoj mendimet, janë në forma jo mendimet të klientit, po mendimet e ti, e veta, u mundu me i adaptu dhe me i shti në funksion si mendime të klienti i vetë. Dhe më onë me onë sugestionën e fërë. Po, e po kështu që nuk mundi dhe kur nuk është personi që nuk ka mundësi me ndryshu mendimin letë, ata nuk mund me vërë. Po shumë do njëmë dreqë? Nuk mund me rrë dhe prej këtyre gjërave. Kështu... Se përdojnë janë të janë mashtrimin? Po, sigurisht që mendimet kur janë të... Po është? Të luhatura, mendimet e luhatura, me këtë intonimin e zërit Hoxhës, me këtë thirrjen e Hoxhës, me gjërat që ky u mundu me sill pjesën e ndërgjegjes së klientit, por fat që ishë në një pozit mirë klientit dhe nuk... Kur është pacienti ishë ndosh, badi hava ti kanë dërë, sa dush kanë dëjë, kur është pacienti i prekon, as elhamin s'ki shansë mja këndu, aktivizuat gjinje me në rëmi. Pse gjinët shëjtanet nuk e përbalojnë lezimin e Kur'anit? Qa përmendojnë që përdojnë kjo janë mashtrim, po psikologu përdojnë janë mashtrim? Po anë, mjekësia i nëzën mashtrime, vetëm nëse dënë psikologu, unë e marrë me veti kur kam raste, në ti shef, vërtet... A pranëm psikologu përdojnë me veti kur kam raste? Jo, nuk pranëj, jo, nuk pranëj përshkak se Hoxha ka punën e vetë. Kështu që unë në punën e ti... Nuk përdoj. Po, unë dhe gjë, unë thashtë që në fillim, klientet që kanë mendime,
në përmirësimin e gjendjes së vet dhe dojnë me ndo mendimin me mua dhe me marr mendimin serioz nga një doktor. Thotë se unë mendoj me shku te një hoj, çka thu doktor, a bën me shku? Unë i thëm shkosh lirë. E thash që në problem. Shkosh lirë, për shkak se mendimet në qoftë se janë aq të fuqishme, ndryshon edhe besimin ndaj vetes. Qoftë se ai mendon që hoxha do t'i ndihmoj, faktikisht mendimi do të merë pozicionin e vetë dhe besimi do të përmirësohet. Do me edhe të një tim tjetër, realisht, shpesher për thënë që kryeministri Albin Kurti o po kreë forcë për që mpe me Amerikë, a më në posë e i dhe hoxë, ma zi? Miknu rukja që pranu, miknu rukje kryeministri Albin Kurti. Unë së pare përshëndes kryeministrin e dua më zemër Allahu ja Rabbi, do të bëjt dua për ta që të ketë suksese gjithdo punë. Nuk është ajo, nuk është ajo se tash nuk ka kaj shmut edhe nuk përshën për e mërë.